Momenti është futur pazar me Edi Ramën dhe ka vjedhur qytetarët shqiptarë, duhet të dali para drejtësisë. Pjesa më e madhe e koncesioneve janë në SPAK. Janë në SPAK. Tani kjo nuk është një arsye mjaftueshme për të kuptuar që kemi të bëjmë me një po, aferë korruptive. Po dakord, pra, ai ka dhënë shteti. Me zor, ka shku, e ka kapë nga fut dorën në xhep. Ka nevojë për një bashkëpunim, ë? Ç'do thotë bashkëpunim? Pra, një bashkëpunim, tani nëse nëse Vilma Nushi merr merr koncesionin e çeka, të lutem, lutem, Vilma Nushi është një nga është një nga biznesmenët më të vjetra të Shqipërisë. Nuk ka rëndësi, në momentin që është futur në pazar me Edi Ramën dhe kontrata koncesionare duhet anullohet. Është shumë e thjeshtë. Por do kjo vlen për gjithë. Dhe këtu kush ka futur duar? Ka modeli në xhepat e që kush ka futur biznesmen jo. dhe luan si ka futur duar. Dhe është modeli i Edi Ramës që kur ai erdhi në pushtet aty duar me oligarkë ata ka futur duar. Ata janë shërbëtorë të pushtetit. Kush ka futur duar? Nëse vërtetën s'kupton asgjë. Jo, jo, Kjo vlen edhe për zotin Miço, me qira fjala. Kush ka futur duar në xhepat e qytetarëve? I ka futur si viktim, si bashkëpunëtor, po, si po, iniciator, si pushtetar nuk ka asnjë rëndësi. Duhet dali para drejtësisë dhe duhet të kthej para. Duhet të kthej para.